Mirëdita të gjithëve. Unë jam i lumtur që jemi së bashku sot për të shkollohemi për një temë aq tërheqëse si përdorimi i orizit në ritualin e bukurisë. Përpara se të zhytemi në detaje, le të hedhim një vështrim më të thellë në historinë e përdorimit të orizit në praktikat bukurie nëpër kohëra dhe kultura të ndryshme. Orizi ka qenë një pjesë themelore e ritualeve të bukurisë nëpër botë, duke reflektuar dallimet kulturore dhe historike të përdorimit të tij. Për shembull, në kulturën koreane, uji i zjerrjes së orizit është përdorur si një praktikë e lashtë e pasuruar me besime dhe tradita, duke e bërë atë një pjesë thelbësore të rutinës së bukurisë. Tani le të zgjerojmë këtë pikpamje me disa shembuj të mëtejshëm nga kultura të tjera dhe hulumtime historike që na ndihmojnë të kuptojmë thellësisht rëndësinë e orizit në praktikat bukurie. Pas kësaj do të fokusohemi në hulumtimin e avantazheve të përdorimit të orizit në ritualin e bukurisë. Studimet shkencore dhe rezultatet e studimeve klinike kanë konfirmuar se komponentet e orizit mund të ofrojnë përfitime të mëdha për shëndetin e lëkurës. Për të thelluar këtë argument, do të prezantojmë të dhëna specifike dhe analiza shkencore që i japin peshë kësaj pohimi. Po ashtu, do të përfshim histori të njerëzve të vërtetë, të cilët kanë përjetuar ndryshime të dukshme nga përdorimi i orizit në rutinën e tyre të bukurisë. Këto shembuj personale do të na ndihmojnë të kuptojmë më mirë impaktin real të orizit në lëkurën dhe vetbesimin e tyre. Për të theksuar rëndësinë e qëndrueshmërisë në praktikat bukurie, do të hulumtojmë edhe impaktin mjedisor të përdorimit të orizit, duke sjellë qëndrime të ndryshme dhe argumente përparuese rreth konsideratave etike dhe mjedisore. Kjo do të na çojë drejt një diskutimi më thelbësor dhe do të na lejojë të reflektojmë mbi mënyrat se si mund të përdorim orizin në bukurinë tonë në mënyrë të qëndrueshme. Për të përfunduar, ju inkurajojmë të provoni vetë përdorimin e orizit në rutinën tuaj të bukurisë dhe të na ndani përvojën tuaj. Na tregoni si është ndryshuar lëkura juaj dhe si e keni ndjerë veten. Për të reflektuar, cilat janë mendimet tuaja lidhur me impaktin e përdorimit të orizit në praktikat tuaja të bukurisë? Faleminderit që jeni pjesë e këtij udhëtimi të veçantë me orizin. Ju ftojmë të qëndroni të lidhur për më shumë tema të ngjashme në podcastin tonë. Miru pafshim dhe shihemi shumë shpejt.